Ju jeni një person që nuk preferoni të komentoni drejtësinë, po unë dua të di mendimin tuaj personal. Vendimet e drejtësisë, lutem. Po, vendimet e drejtësisë, ndjes. Por ju do doja në fakt dia mendimin tuaj personal për një temë që janë pyetur shumë kolegët tuajt. Komisioni Xhafa e quajnë të gjithë. Ju jeni pro apo kundër atij komisioni? A është ai komision? Po pse e quajnë? Se tash ne të tjerë që jemi anëtar të atij komisioni ndjehemi kështu. Ne pse se kemi emrin? Si të harruar. Pra që nuk do ta quaja. Po ore nuk dua unë që ta quani sepse nuk duhen personalizuar institucionet kur ngrihen, sidomos institucionet e kuvendit siç janë edhe këto dy komisione të posaçme. A kontrollon komisioni ku jeni pjesë SPAK-un? Mund ta mbaroj përgjigjen? Po. Domethënë, po thosha që e para nuk duhen personalizuar, e dyta, emri dhe qëllimi pse është ngritur ai komision është shumë signifikativ. Dhe fjalë për lishmërinë, reformat në shtetin e drejtës, lishmërinë dhe natyrisht sundimin e ligjit. Pra ka një emër shumë signifikativ dhe që natyrisht ka marrë përsipër të rëndisë dhe të udhëheq një seri reformash pikërisht në këto tre aspekte. Së është i adresuar as kundër një institucioni, as të përthith institucionet, jo, fare. Nuk ka për qëllim kontrollin, dhe unë nuk e kuptoj, ja u thonë këtë të gjithë, dhe përsëritet pyetja me të njëjtin nuk të ngjelet atri, po të them, konotacion negativ. Apo jo. Nuk ka për detyrë as për qëllim të kontrolloj SPAK-un. Jo, fare. Ka për detyrë dhe për qëllim të ndërmarrë reformat e domosdoshme që thellojnë, jo vetëm pavarësinë e institucioneve, po edhe efikasitetin e tyre në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe mbi të gjitha të sundimit të ligjit. SPAK-u është një nga institucionet e përfshira në këtë aspekt dhe që vetë e ndjen, e thot, e kam dëgjuar në Kuvendin e Republikës Shqipërisë edhe nga drejtuesi i SPAK-ut që thuajse është vetëm në këtë betejë. Ndërkohë që institucionet e tjera, edhe të pavarura, po edhe publike, pjesë e qeverisës, janë thuajse jashtë funksionit të tyre në luftë kundër korrupsionit. Po edhe partitë politike duhet përfshihen në këtë histori, jo në kapjen e SPAK-ut siç e mendojnë shumë kush, apo siç vazhdon ta këndoj këtë këngë shumë kush, edhe në media, edhe në analiza, që nuk qëndrojnë gjikundi, po të janë atje brënda, për shëmbull, po të vinë në shtyllën që drejtonë zonja Gjonaj dhe unë, e që është shtylla e korupcionit, e drejtë për drejtë, dhe të gjojnë, se çfarë ne diskutojmë me ekspertë që nuk janë Partisë Socialiste, po vinë nga bota akademike, drejtohen grupet e punës, drejtohen pikërisht prej atyre njerëzve, jo prej meje, prej zonjës. Zonjës Gjonaj. I kemi kërkuar ne, jo nominalisht, jo me emër, në shoqërinë civile, duke dërguar ftesa, emri juaj për të kontribuar këtu, emri juaj në universitet për të kontribuar këtu, emri juaj në institucione për të kontribuar këtu. Si që është drejtuar gjithëve. Dhe normalisht janë ato vetë që kanë sjellë këta ekspert brënda grupeve tona të punës dhe që udhëheqin proceset brënda grupit tonë të punës, fjala bie për korrupsionin. Dhe natyrisht, po të vini, e tjeni aty brënda, e kuptoni që nuk ka punë me SPAK-un, po ka punë me çdo institucion tjetër që e ka lënë SPAK-un vetëm të përballet me gjithë kënd. Natyrisht, në përmbushje detyrës vetë, kushtetuese, po e ka lënë vetëm. Korrupsioni nuk është çështje thjesht dhe vetëm e SPAK-un. Ka nevojë SPAK-u për ndihmën tuaj? Jo në procedimin penal. Okej. Jo në procedimin penal. Në luftën kundër korrupsionit, po do e mos. Është vetëm. Pse ju bën përshtypje? E pash zotrin erdhi në sallën e kuvendit dhe më ka ardhë turp që kam dejt në atë sallë. Po ndenja, kam qënë dhe pa qef, me thënë drejnë isha dhe ismur. Vutre të sulmohej, të ratemohej? Sulmohej? Sulmohej? Po e sahanës ishte e turshme. Ishte e turshme për të dyja palet, me thënë drejnë. Ishte e turshme edhe për partin që e sulmohej dhe që ishte partia demokratike, që ju thoni së është në vështërsi, po që ja bën mu që është në vështërsi, dhe për partin time. Dhe për partin time ishte e turshme, sepse kishim shkuar në atë seancë të papërgatitur. Të papërgatitur. Në qoftë se pala tjetër kishte vajtur e përgatitur për ta vënë në cep drejtuesin e prokurorisë posaçme, pala ime ishte e papërgatitur fare. E papërgatitur fare. Qoftë në procedurë, qoftë edhe në përmbajtje të asaj që
duhet bënte dhe duhet thoshte atje. Që nga unë i pari, që nga unë i pari, i pa përgatitur ishë. Ndjeve keq? Po pa tjetër që janë ndjerë keq. Pse? Në që aspekti thonë i pa përgatitur? Po sepse skenaria e saj seance u dhoj që nga tjetër kush. E morin dorë partia në fjalë dhe e ktheu në një gjyq politik për kundrejt një prokurori që nuk ishte atje për të dhënë llogari për ndjekjen penale që duhet ta ushtrojë sipas kushtetutës, po ishte atje për të dhënë llogari për punën e tij, jo për çështje konkrete, e nuk mund të vijë nën presionin e një grushti deputetësh që ishin atje, thjesht vetëm për çështje personale. Të caktuara që kishin një burim personal, u kthye në një intervistë banale që zhvilloi jo nga balkoni aty, virtualisht ishte nga balkoni atje, po nga ata që ishin atje dhe aty. E që synon vënë në cep. Por gjithsesi, kahu tjetër mund të bënte më shumë. Aha, po ta bënim ne këtë gjë, dhe ishit ju që do ne ishit hedhur në fyt. Ne nuk po bëjmë absolutisht asgjë në atë komisionin që ju e quani Xhafaj, po nuk po bëjmë asgjë në atë komision dhe ne jemi vënë në cep atje më tan. Pavarësisht se po mundohemi të vëmë në lëvizje një reformë shumë të madhe për të vënë punë një institucionit e tjera që e kanë për detyrë ta luftojnë korrupsionin edhe brenda qeverisjes. Tu marrë një aspekt shumë të rëndësishëm. E dini ju që çdo institucion ka audit brendshëm? Keni dëgjuar në gjë se çfarë bën ky auditi? E pra, tani do më thoni mos u merr me këtë gjë? Do më thoni mos u merr me këtë gjë, jo, duhet merrem me këtë gjë, sepse jo të bëj audit, më jo. Të reformoj auditin e brendshëm të qeverisë, sepse është jashtë funksioni. Është nën hyçmin e titullarit të institucionit dhe nuk bën asgjë.